بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم. E falenderojmë Hafizin e nderuar Said Efendi Imerin për këtë lexim kaq të bukur. Të gjithë me hajdh ja ban miraxhin Mustafas dhe i than se shumë nasib ti pas ke pas. Gjithë se sa murade kije ja Resul, s'ka dyshim se te Allahu janë kabul. Kërko se mejdani yt është o Resul, kësaj deregje nuk ju ka bo kush vusul. Pjesë nga Mevludi i Tahir Popovës. Elhamdulillahi l'Aziz il-Gaffar, wassalatu wassalamu ala nebijihi l-Mukhtar, wa ala alihi wa ashabihi ila yawmil waqti wal karar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. I dëlir dhe i pat meta është lartëmadhëria e ati që robin e ti e barti natën nga mesgjidi harami deri në mesgjidi aksa, rrethinën e së cilës ne e kemi bekuar, për t'ja treguar disa nga argumentet mrekullit tona. A i, me të vërtet, dëgjon dhe sheh gjdo gjë. Isra, ajeti 1. I nderuari kryetari Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Reisul Ulema Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetaj, të nderuar mufti të muftinive të Bashkisë Fetare Islame, i nderuari dekani Fakultetit të Shkencave Islame, i nderuari drejtor i medreses Isabeu, i nderuari kryetar i Kuvendit të Bashkisë Fetare Islame, i nderuari sekretar gjeneral i Bashkisë Fetare Islame, shef i kabinetit të Reisul Ulemas, drejtor të sektoreve të Bashkisë Fetare Islame, profesor, profesoresha, hoxhallar, të nderuar mysafir, si dhe shumë të respektuar ju ligjerues të kësaj tribune. Mirë se keni ardhur në tribunën fetare me rastin e Isras dhe Miraxhit, me temë porosit e Isras dhe Miraxhit në kohën bashkë kohore. Sot, për të folur në lidhje me mësimet dhe porosit e Isras dhe Miraxhit, kemi tëftuar tre ligjerues. Enes Efendi Halili, ligjerues në gjamin e fshatit Odër Tetov, Shaban Efendi Neziri, ligjerues në gjamin qendrore Tatar Sinan Pasha Kumanov,
dhe Nusret Efendi Fazliu, ligjërues në xhamin Halil Ibrahim Kondov, Shkup. Tani, për të marrë fjalën e tij të rastit, ftojmë kryetarin e Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Reisul Uleman Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetar. Urdhëroni ndërruar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي جعل ليلة الإسراء والمعراج هدى للناس أجمعين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين يقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه العزيز أستعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي من المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم Të ndëruar muftin të muftinive të Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i nderuari kryetari kuvendit, i nderuari drejtor i medreses, mësimdhënës të medreses Isabeu, mësimdhënëse të paraleleve të shtrira të medreses Isabeu, përfaqësues të fakultetit të shkencave islame, i nderuari drejtor i sektorit fetaror Simor, njëherit organizator i këtij paneli shkencor, shumë të respektuar ju panelist që morët vullnetin dhe guximin që t'i qaseni temës në fjalë, më lejoni që përzemërsisht ju përshëndes me përshëndetjen islame, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe begatitë e të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Pa dyshim edhe ne si pjesë e botës islame, bashkërisht shënojmë ngjarjen më të madhe në jetën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Mrekullin, muqjizën e madhe që ja mundsoi Allahu fuqiplot Muhammedit alayhi salatu wassalam, Isran dhe Mi'raj. Vetë fakti që i madhi Zot një sure e mroi me emrin Suretul Isra është argument më i madh se vërtet Isra-ja dhe Mi'raxhi janë vepra mbinatyrore që ndodhen me caktimin e Allahut fuqiplot. Pra mucize që ju dha të dashurit të Allahut fuqiplot pejgamberit të fundit Muhammedit alayhi salatu wassalam. Kjo mrekulli, kjo mucize ju dha në momentet më të vështira të misionit hyjnor që po e realizonte Muhammedi alayhi salam. Dy segmente për mua janë shumë të rëndësishme për kohën në të cilën ne jetojmë. Kur them për kohën në të cilën ne jetojmë, dua të them çdo një ngjarje që ka ndodhur në kohën e Muhamedit alayhi salam. E në veçanti kjo mrekulli
ne e shënojmë që ta sillim në kohën në të cilën ne jetojmë. Sepse çdo mucizë, çdo mrekulli jep mësime ide të pashtershme për të gjitha kohrat. Andaj ne sot e shënojmë që të mësojmë dhe të marim idejnë nga kjo mrekulli e madhe. Mucizeja e quajtur El Isra Vel Mi'raj në esens do në thot në misionin hynor, në rrugën e realizimit të misionit hynor, kërkohet së pari mobilizim i të gjitha potencialeve shpirtërore, mendore, fizike, materiale, të cilat Muhamedi alayhi salam në mënyrë maksimale i dha në kohën parandodhjes së kësaj mucize. E dyta, në rrugtimin e drejtë të realizimit të idealit hyjnor, kërkohet sakrificë e jashtëzakonsh, sepse nuk ka vepra madhore pa sakrifica madhore. Pra, mobilizimi i të gjitha aftësive, potencialeve që ka njeriu, si dhe gatishmëria për të sakrifikuar për idealin e të madhit Zot, në ato momente njeriu lidhet drejt me ndihmën e Allahut fuqiplot, dhe atëherë vjen fitoria dhe ngadhnimi. Muhamedi alayhi salam, kur i shtroi të gjitha këto potenciale, intervenoi ndihma e madhe e Allahut fuqiplot, e gradoi me Isran dhe me Mi'rajin për t'ja hapur rrugët drejt nga dhënimit të misionit islam, islami me të gjitha vlerat e ti. Andaj për ne sot Mi'raji është të jemi të përgatitur maksimalisht me dijen ton, me profesionalizmin ton, të jemi të gatshëm të sakrifikojmë gjithë shka që kemi nga mendja jon, trupi jon, aftësia jon, me qëllim që të ngadhnjejmë në kohën në të cilën ne jetojmë. Andaj, unë mendoj se sot Bashkia Fetare Islam, sektori fetaruar Simon, vendosi që ta shënoj me një panel në mënyrë serioze për të qasur kësaj ngjarjeje nga të gjitha aspektet, me qëllim që së bashku sa do pak ta përjetojmë në zemrat tona, në mendjet tona dhe në shpirtin ton. Andaj nuk dëshiroj ta zgjas, sepse edhe unë si të gjithë ju kemi dëshirë të ndëgjojmë dhe të respektojmë punën që kanë bërë panelistët tonë të rinj, dhe unë respektova mendimin e sektorit që kësaj radhe t'ju japim rëndësi dhe pozicion teologëve tonë, të cilët ka dashur institucioni që ata t'jenë në detyrat e ndershme, më ndershme që ka kryer vetë Muhamedi alayhi salam në detyrën e imamjeve, imamve të xhamive tona, të Tetovës, Shkupit, Kumanovës e kështu me radhë. Dhe kam bindje se do të kemi fatin dhe nderin të ndëgjojmë qasje reale, thella për çështjen e Isras dhe Mi'raj. Më lejoni që në emër të Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në emër të të gjitha organeve, institucioneve, enteve të Bashkisë Fetare Islame,
të urojmë këtë ngjarje të madhe dhe dhashti madhe Zot kjo ngjarje të mbjellë vetdije të lartë tek të gjithë ne. Allahu na e bëft kabull këtë vepër madhore dhe shumë faleminderës për respektin me prezencën e juaj këtu para panelistëve tanë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojm Reisul Uleman për fjalën e tij të rastit. Kurse tani pa humbur kohë ftoj që të marr fjalën kumtuesi i parë Enes Efendi Halili, i cili do të prezantoj temën rrethanat që motivuan ngjarjen e Isras dhe Mirazhit. Urdhëroni dërguar. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulina. Fillimisht e përshëndes Reisul Ulema Shaqir Efendi Fetahun, muftit e muftinive të Republikës së Maqedonisë së Veriut, profesorët, ligjëruesit dhe gjithë të pranishmit, me përshëndetjen më të ngrohtë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kumtesën cilën do të paraqes para jush sot e mbart titullin rrethanat shoqërore që motivuan ngjarjen e Isras dhe Miraxhit. Allahu xhaleshanuhu thot në ajetin e parë të surës Isra, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Që në gjuhën shqipe do të thot i dalir dhe i patmeta është lartëmadhëria e ati që robin e ti e barti natën nga mesjidil harami deri në mesjidil aksa, rethinën e së cilës ne e kemi bekuar. Për t'ja treguar disa nga argumentet tona, ai me të vërtet dëgjon dhe she çdo gjë. Nata e madhe e Isras dhe Miraxhit konsiston në ecjen e shpejt të pejgamberit alayhi salam, madje brenda një intervali kohor jo të gjatë të një nate, nga Mekka deri në Kutsi Sherif. Dhe kjo është ajo që quhet Isra-ja, kurse bartja nga aty për mes horizonteve qiellore, derisa është takuar me Allahun e gjithfuqishëm, është ajo që njihet si Miraxhi i pejgamberit alayhi salam. Në qoftë si u referohemi të dhënave historike, në veçanti jetë shkrimit pejgamberit alayhi salam, mund të konstatojmë se kjo ka ndodhur parafërsisht 16 muaj para se pejgamberi alayhi salam të emigronte në Medinë, saksisht në natën e 27 të muajit Recep të vitit 621 miladi, ose në vitin e 12 të pejgamberisë së tij, kur ai ishte 52 vjeç. Në aspektin doktrinar, ndodhia e Isras dhe Miraxhit ka ndodhur në periudhën e Mekës, ku shpallja kuranore ishte e përqendruar në ngritjen e godinës së besimit dhe pastrimin e botë kuptimeve të gabuara dhe të shtrembëruara në besim nga mendja dhe jeta e njerëzve. Ndërkaq në aspektin shoqëror, kjo periudhë ishte periudha e ushtrimit të dhunës dhe torturave mbi komunitetin musliman, si tentim për të zbrazur nga feja dhe për të treguar superioritetin e palës idhujtare në shoqërinë mekase. Në këtë mënyrë, ata u angushtonin hapësirën muslimanëve dhe u jepnin mesazh se ati nuk ka vend për një besim si i tyre, derisa ata janë zotërinë në atë tokë. Me gjitha të, në veçanti mund të theksohen ndodhi dvijuse që i praprin ndodhi se Isras dhe Miraxhit. Muhamedi a.s. ishte duke përjetuar qastet më të vështira të jetës të ti. Shokët e ti kishin migruar në Abisini. 3 vjetë muslimanit kishin përjetuar një izolim ekonomik.
kishin radhë dëshmorët e parë të ruajtës e fjalës së dëshmisë. Vdekja e Ebu Talibit, xhaxhait pejgamberit alayhis salam, i cili edhe pse nuk ishte, nuk i besoi misionit të tij, i shtirë nga djenjat familjare dhe fanatizmi fisnor, e mbrojti Muhammedin alayhis salam nga sulmet fizike të ujdhëtarëve. Duke e patur parasysh autoritetin e Ebu Talibit dhe gatishmërinë e tij që ta mbron nga çdo kush që sulmon fizikisht Muhammedin alayhis salam, i dhujtarët Mekas, edhe pse nuk e pranonin thirrjen islame, e kishin rënë që fizikisht ta maltretojnë atë. Historianët islam theksojnë se pas vdekjes së Ebu Talibit, i dhujtarët i intensifikuan sulmet fizike kundër Muhammedit alayhis salam, gjë që nuk mund ta bënin derisa ishte gjallë Ebu Talibit. Vdekja e Hatijës radiallahu anha, grua së parë pejgamberit alayhis salam, e cila i qëndroi besnike atij dhe që prej të parëve dhe që prej të parëve që i besoi. Krahas kësaj, ajo e vuri në shërbim të misionit të tij gjithë pasurinë e saj dhe në çdo mënyrë e mbronte dhe e përkrahte Muhammedin alayhis salam. Ajo ishte grua e mençur e cila e qetësonte pejgamberin alayhis salam në momentet e rënda që i përjetonte në rrugën e misionit të tij. Për këtë, vdekja e Hatijës radiallahu anha ishte humbje e një mbështesi të denjë të faktorit njeri për të dërguarin Allahu. Dhe pa dyshim vdekja e saj e preki të dërguarin Allahut, jo vetëm për atë se ajo ishte përkrase e denjë e ti si besimtare, por edhe për atë se ishte bashkëshorte e ti. Në anën tjetër, shtimi i dhunës si udhëtarëve ndaj të dërguarit të Allahut bëri që ai të drejtohi për në Taif, të mundohet që atje të përhap thirën islame e të kërkon për krahje dhe mbrojtje. Mirë po, edhe atje nuk e gjeti pranim. Gjithsisht ata në vend që ti ofrojnë për krahje e refuzuan atë. Kërkesat e politeistëve Mekas që të besonin si pejgamber Muhammedin a.s. ishin jashtë sferës njërzore, sa që pejgamberi a.s. u tha: unë nuk jam dërguar për këto kërkesat tuaja. Unë jam dërguar nga Allahu Gjeleshanuhu për të treguar juve atë që më është dhënë mua. Unë ju akumtova. Nëse e pranoni, edhe kjo botë, edhe bota tjetër do tjetë në favor tuaj. Në qëfë se e kundërshtoni, për shkak të pëlqimit të Allahu do të duroj. Në të gjitha këto rrethana, ndodhin ngjarja e Isras dhe Miraxhit. Si pregaditje për fazën e re të misionit, të ti e cila bart me vete mesajin e mbështetjes shpirtërore për Muhammedin a.s. dhe hapjen e horizonteve të reja për thirën islame e cila nuk mvaret nga zhvillimet në shoqërinë njërzore, por nga saktimi i krijuesit. Me fjalë tjera, pasimi i ndodhisë Isras dhe Miraxhit, pas këtyre ndodhive madhështore, është mesaj i optimizmit dhe vullnetit për aktivitet, si dhe mikëqire së vazhdojshme të Allahut të madhërishëm, të gjithë asaj që ndodh në mes njerëzve dhe të rrethanave në të cilat gjendet i dërguari i tij. Ky udhtim i dha vullnet të dërguarit të Allahut dhe i bëri me dije se Allahu i madhërisëm nuk e ka lëshuar pendore, edhe për skaj rrethanave ekzistuese dhe për skeqes së marrëdhënieve me idhujtarët dhe dhunës që ata ushtronin mbi të dhe mbi ithtarët e tij pas vdekjes së Ebu Talibit në veçanti. Allahu xhaleshanuhu përgatiti këtë rrugëtim për ta ngushëlluar zemrën e profetit alayhis salam. Ma antë kësaj, Zoti e informon të sa i kishte qenë duke vëzhguar që nga dita kur Muhammedi a.s. kishte deklaruar njësimin dhe adhurimin e ti dhe qështë kur filloi të amëson të këtë edhe njerëzve. Kur jemi të kontesti historik, indodhisë Isras dhe Miraxhit, duhet të ndalimi edhe në reflektimin e kësaj indodhije në jetën e umetit në drejtim të mbjellës së optimizmit dhe nxitjes së dëshirës për veprim për realizimin e qëllimeve, pa marë parasysh rrethanat ekzistuese. I dërguari Allahu xhaleshanuhu u befalëqua me këto ndodhi që e ngushtuan, por erdhi Isra dhe Miraxhi që e nxorin mbi ambientin dhe rrethanat e rënda që e kishin ngushtuar, e bëri të sheh horizonte të gjëra të pa imagjinueshme që janë mesazh i qartë se Allahu i madhërisëm ja mundson njeriu atë që as vetë ai mund ta imagjinon. Nxjerrja e të dërguarit të Allahut nga toka në sferat e larta qiellore simbolizon aspiratat e larta që duhet të ketë muslimani, edhe pse në një periudhë të caktuar historike mund të ballafaqohet me kriza të thella.
Muslimani këtë fuqi dhe optimizëm e merr nga namazi ditor i cili është urdhëruar pikërisht në Miraç, si dhe nga të menduarit rreth madhështisë së Allahu Xhëleshanuhu, për të cilin nuk ka gjë të pamundshme. Edhe pse njeriu ndonjëherë ndoshta mund të ketë mendime pesimiste, muslimani duhet të shëh sa më lart nga pozicioni i tij i ngjitjes në piedestale të larta përmes namazit, që është Miraç për të. Pejgamberi alayhis salam sa herë që mundohej nga kurëshitë të pabesimtar, natyrisht që i ndihej i thirr shpirtërisht. Prandaj Allahu xhaleshanuhu deshi ti tregonte të dashurit të tij dhe ta siguronte se sado ti vështirësohej fushveprimin në tokë, qielli do të jetë ai që do ta ndihmoj e do ta mirpres, dhe se Zoti i tij, i cili e obligoi me këtë mision të pastër fisnik, me gjithë këto vështirësi e mundime, patjetër do ta ndihmoj e do ta bëj triumfues. Dhe si përfundim, do të citoj një fjali të mendimtarit të shquar Islam Muhammed Ghazali, i cili ka thonë, kjo ngjarje ishte një balsam për vuajtjet e së shkuarës dhe mbjellja e farave të suksesit për të ardhmen. Ju faleminderit. Falenderojmë ligjëruesin e parë. Tani ftoj ligjëruesin apo kumtuesin e dytë, Shaban Efendi Neziri, i cili do të prezentoj temën mësimet edukative nga Israja dhe Miraxhi. Urdhëroni nderuar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wa afdalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa nabiyyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Të ndërruar të pranishëm, ndërruar i rejës i bashkisë vetare islame në rëndipin e Maqedonisë të Veriut, të ndërruar muftiler, përgjegjës, të ndërruar kolegë, të ndërruar vëllezër dhe motra, të ndërruar si dhe joni që fillimisht të përshëndes me përshëndetjet e fes islame. Assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuhu. Një përshëndetje e cila është simbolike kësaj date, simbolika e Isras dhe Miraxhit, e cila nënkupton dashurinë, respektin dhe sigurin, sepse po ta shikoni holësisht si pas asaj që vetë për nga meri a.s. e rëfen për natën e Isras dhe Miraxhit, e rëfen se filloi me selam dhe përfundoi kjo natë e mëdhënushme me selam, selamen e Ibrahimi që e sjell në tokë pas përfundimit të udhëtimit. Të bisedojsh për natën e Isras dhe Miraxhit normalisht që është një temë shumë e gjerë, po do të mundohemi që në mënyrë shumë të thjeshtë dhe temi kapshëm për gjithë ata të cilët na përcjellin drejt për drejt ose përmes transmetimit, do t'i marr disa sekuenca të cilët kanë domethënie kuptimore, domethënie edukative që ndërlidh me mësimin dhe edukimin, edhe këtë po e bazoj nga vetë fakti që pejgamberi alayhissalatu wassalam ishte profet, por përveç pejgamberisë dhe profetësisë ishte edukator dhe mësues. Dhe veprimtaria e tij profetike për neve që jemi pasuesit e devotshëm të tij ngel gjithmonë krahasimi, mostra dhe shembulli më perfekt. Duke i ikur rrëfimit të detajishëm të udhëtimit të Isras dhe Miraxhit, do të zgjidhi vetëm disa çështje në formë të mësimit dhe edukimit që me qëllim që të fitojmë razinë e Zotit fillimisht, mandej të jemi një sebeb i hajrit në këtë tubim, dhe t'ua bëjmë vëllezërve dhe motrave tona muslimane për hajër ditën dhe natën e madhe të Isras dhe Miraxhit, edhe këtë duke e bazuar që sot botërisht, si në nënqillin tonë shqiptar, si në Ballkan, si në Turqi, si në botën arabe, sot kudo që janë muslimanat, i kanë dhënë vëmendje të madhe respektimit, rikujtimit, tubimeve, si ky lloj tubimit tonë mëdhështor, të cilën e ka organizuar Riaseti, me qëllim që t'jemi në nësuaza, në nëmbërjedhën, në nëmëshirën, në ndashurinë, në pasimit, e mësimeve dhe pejgamberit, prapë me qëllim që Zotit na dojt, na mëshirojt, na forsojt në rrugën e fesë, sepse çdo njëri prej neve është një sebeb i hajrit, i thirrjes, ftesës, kumtesës, mësimeve fetare, qoftë në xhami si kolegat e mi, apo me një fakultet të shkencave islame, ose me një drejtori të saktuar, ose me një vend më parasysh, ku ai drejton ose udhëheq. Nëse lexoni historikisht udhëtimin e Isras dhe Miraxhit nëpër librat e dalluara të materisë së hadithit, unë përmarr për shembull dhe për referencë shkencore në këtë kuptim,
Për mbledhjen e Imam Buharis në sahihin e tij, ai e evidenton rrëfimin e vet profetit për udhëtimin e tij dhe thot: "Pas takimit në qiellin e parë të takova babain e gjinisë njerëzore. Dhe Xhibrili më tha: "O Muhammed, kjo është babai jot." Dhe babai i gjithë gjinisë njerëzore përshëndetej me selam. Dhe unë tha e përshëndeta pejgamberin alayhis salatu wassalam me selam, e përshëndeta Ademin alayhis salatu wassalam me selam, ma pranoi selamin, më shprehu mirë se ardhi dhe pranoi pejgamberin time. Dhe po ti lexoni këtë çështje shumë me rëndësi, të cilat kanë edhe rëndësin, edhe peshën, edhe vizionin, po kanë edhe simbolikat. Se jo rastësisht ishte selami çështja e parë që u tha. Se selami në esencë është përshëndetja e melaikeve mes veti. Ato kur takojnë njëra tjetrën, përshëndetin njëra tjetrin ose njëri tjetrin me selam. Përshëndetja e profetërve mes veti dhe përshëndetja e melaikeve me profetët dhe përshëndetja e profetërve me melaikët, si dhe përshëndetja e banorëve të xhenetit ditën e gjykimit. Këtë fakt të madhnushëm fetar e bazoi te libri Imam Baghawis në librin e tij Ma'alimut Tanzil, që mendoj se është libri dhe referenca më e pastë nga israeliatët të ndryshme. Ai në librin e tij thot, po ta lexosh se si komunikojnë xhenetlit në ditën e gjykimit njëri me tjetrin, thotë kanë bisedat selam. Takimet i kanë selam dhe bisedat e përshpëritjes së tyre mes vetit në raport me Zotin i kanë madhnin dhe falënderime për Allahun Azza wa Jall. Dhe argumenton faktin me ajetin në Kur'an në të cilin thot da'wahum fiha subhanakallahum wa tahiyyatuhum fiha salam. Banorët e xhennetit në xhennet vazhdimisht janë të inspiruar që ta madhnojnë Zotin. Dhe kur takojnë njëri tjetrin, përshëndesin me selam. Po pse na u dha neve selami si pasuesit të Muhamedit? Për respekt dhe nder. Respekti dhe nderi që na u ka dhënë neve që i njëjti selam i banorëve të xhennetit dhe e njëjta përshëndetje që ndodh mes profetëve të zbret në nivelin popullor mes muslimanëve sot, kjo është nder dhe respekt që na u dha neve me nderimin dhe respektimin e Muhamedit alayhi salatu wassalam në natën e Isra's dhe Mirajit. Dhe po ta shikosh në dëmëthënje të plot kuptimin e selamit, do ta shihni se selami është edhe paqë, është edhe siguri, është edhe bekim dhe është forma përshëndetëse mes muslimanëve në komunikimet e përditshme të njëri tjetrit, si dhe edhe është mësimi që duhet prindi ta ushtroj, ta shpërndaj në familjen, në raportet familjare, si dhe tjetri në raportet shoqërore. Allahu Azza wa Jall në lidhje me këtë çështje në Kur'an thot: "Idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi tayyib mubarakatan tayyiba." Kur hyni nëpër shtëpi, do të përshëndetuni me selam. Se Zoti ka dhënë leje që ky selam të zbresë edhe në nivelin e familjeve. Sepse është përshëndetja e Zotit dhe është përshëndetja e mirë, e begatshme dhe e bereqetshme. Dhe përderisa ne jemi popull i cili tërthor azil, ose ndoshta me pa vedijen tonë ne kemi një frikë prej katastrofës së fundit, se jemi pasuesit e profetit fundit dhe pas pejgamberit alayhi salatu wassalam, pejgamber tjetër nuk ka. Dhe për sa kohë që jemi ne pasuesit dhe besimtarët e fundit, normalisht me veti kemi edhe frikën për ditën e gjykimit, se kur do të ndodh, si do të ndodh dhe si do të na gjejnë. Dhe me automatizëm feja islame thotë shpërndarje selamin dhe istighfarin, kërkimin e faljes, se kjo është siguria e juaj. Dhe kur shokëve të Muhamedit ju vëdiq Muhamedi alayhi salatu wassalam ata u friguan nga dita e gjykimit, mirëpo Zoti në Kur'an në suratul Anfal thotë nuk dënoi një popull përderisa prezenca e hyjtë shpirtërore dhe fizike është në mesin e tyre, po kur vëdiqën tha nuk dënoi një popull përderisa ata bënin istighfar. Edhe përderisa ata janë në paqe me njëri tjetrin dhe duan njëri tjetrin. Dhe mesazhi i parë, mësimi i parë edukativo familjar që duhet të ndodh në mesin tonë, në familje dhe në shoqëri, është ruajtja, kultivimi dhe përcjellja e selamit, që është përshëndetja e pejgamberëve dhe përshëndetja e umetit të fundit që jemi ne muslimanë. Çështja tjetër e cila të vjen ndërmend kur lexon rrjedhën e udhëtimit të Isra's dhe Mirajit, do ta shihni se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo katë të qiejve takon një profet, e përshëndet me selam, ia pranon selamin, ia kthen me mirë se ardhje dhe ia pranon pejgamberin. Mirë po, gjatë takimit me Allahun Azza wa Jall, merë 50 kohët e namazit, që me këshillimin e Musait dhe insistimin e fuqishëm të ti, që ti i kërkoj Muhamedi alayhi salatu wassalam Zotit lehtësim,
bien ki obligim islam që është në 50 vaktin e 5. Dhe këtu shifet domethënia dhe simbolika e njeriu të thirrës që ka nevojë për këshilltar. Se njeriu sado që të jetë i mirë, sado që të jetë i përgatitur në profesionin që e zotëson, ose në punën që e bën, ose në kumtesën e tij, ose në thirrje dhe trajtese të ndryshme ai ka nevojë për një Musa. Ai ka nevojë për një njerëz i cili e këshillon vazhdimisht, sepse ne plotësojmë njëri tjetrin dhe ne jemi në funksion si fetar, si shoqëror, social, ekonomik dhe politik, me njëri tjetrin dhe me njëri tjetrin e ndërtojmë njëri tjetrin. Dhe pa mos u zgjatur shumë në këtë çështje, do ta shihni se ashtu si filloi udhëtimi i Isra's dhe ngritja e Miraxhit me selam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas lekësimeve të cilat i ia jep Zoti në lidhje me namazin, kthehet në tokë prapë me një selam të babait njerëzimit dhe të babait të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Selamin që e merë, pejgamberi e merë dhe umeti i pejgamberit. Dhe për sa kohë që edhe umeti i pejgamberit e merë njëtin selam për Ibrahimit a.s. Neve na thot pejgamberi që Zoti ju nderoj dhe keni selam edhe për Ibrahimit në çdo vit në të cilin vit ju organizoni tubime, tribuna dhe e bëni përkujtimin e natës e Isras dhe Mirajit. Dhe neve na thot sonte Ibrahimi a.s. Unë po e citoj nga vepra e sunetit e pranuar në diturin e hadithit, Tirmidhiu në sunetin e ti e evidenton këtë tekst të pejgamberi duke thonë, që pejgamberi a.s. ka thonë, Lëkitu Ibrahim e lejlet el Isra i fëkale lija Muhammed, Ekri umet e kemin një selam, Vë akhbirhum enë në gjennet e tojjibet e tërbe, Azbetul ma, vë enë ha qianun, وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إمام ترمذي زوتي قوفتي كناشر بفبرم تارين شكنصورة تتي ثوت نناتن إسراز دي ميراجت تنغاميري صلى الله عليه وسلم كورنيست كثير نتو تاكوت مي إبراهيم عليه الصلاة والسلام إسل يثوت أو محمد ثوت كورتشكوش تهو ميت يؤد برشندت أو ميت انتند مسلام përshëndetje një profeti në lidhje me neve, që kjo është nder dhe respekt për neve. Dhe tregoj atyre se toka e xhennetit është tokë, thotë e butë. Është tokë e bereqetshme, është tokë pjellore. Dhe uji i saj, uji i xhennetit, keutheri dhe lumet janë uji freskët për banorët e xhennetit. Dhe tregoj umetit tënd që ajo që e mbjell dhe e stolis se cili gjenetin e vetë që do të merë ditën e gjykimit është dhikri dhe lutja dhe përmendja Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Që do në thot, i pat meta është Allahu Azza wa Jall. Fjala Subhanallah, ne e themi edhe pas namazeve. Po kuptimi i saj do në thot që Zotja është i pat meta, Zotja është i pashoq, Zotja është i madhnushëm. Unë i kërkoj falje Zotit edhe prej mendimeve të mija që kam për Zotin, e që ndoshta janë mendime të pashprehura me fjalë, që unë nuk kam guzim të i them, po i kërkoj Zotit që i pata në përmend dhe pata guzim të i shprehe me fjalë, se nga njëherë në dime dhe me mendu mendime jo të mira. Dhe fjala Subhanallah e pastron zemrën tonë, pastron shpirtin tonë dhe pastron mendjen tonë, se mendja jonë për mes vezveseve din të i ban gjuna Zotit, edhe me gjunaet e cilët një besimtar musliman nga friga e imanit nuk ka të drejt dhe nuk guzon të i shprehe dhe t'i artikulon me fjallë. Dhe pejgamberi a.s. thot, thuni shpesh fjallën Subhanallah, do t'a mbjellni gjenetin të cilën do t'a mirë një ditën e gjikimit. Dhe thuni la ilaha illallah, se është fjalla më e drejt, është fjalla më me pesh, dhe është fjalla më e mirë, dhe është fjalla e cila i ka zbritur pejgamberit a.s. natën. Në suratul Muzemmil, Allahu Azze wa Jall i thot pejgamberi sallallahu a.s. ti si profet, nuk të takon të qosh gjithë natën në gjumë. Pra zgjohu natën, falë namaz natës se po zbret në zemrën tënde një fjallë e cila ka pesh. Fjallë me pesh është fjallë e cila do meditim, analizim, përsëritje dhe vizion. Kjo është fjallë la ilaha illallah. Për fjallë la ilaha illallah që e kemi mesaj për Ibrahimit dhe për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë ditë dhe në këtë natë ndëruar, Allahu në Kur'an në suratul Fatir thot, men kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ato të cilët dojnë jetë me krenari dhe dignitet, e gjithë krenaria dhe i gjithë digniteti është Allahu Azza wa Jall. Dhe unë mendoj që nuk ka umet i cili jeton sot në sipërfaqen e tokës, e që është umeti më dignitos se umeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Dhe këto mësime të cilët pejgamberi alayhi salatu wassalam neve na i ka dhënë përmes notës së Isras, edhe Miraxhit, çdo prind në familje e ka për obligim moral dhe fetar të i përcjellë te brezi i ri. Çdo ligjërues në xhami e ka për obligim ta ngrit vetdijen fetare dhe kulturore për ditët dhe natët e rëndësishme të kalendarit hënor, i cili kalendar për neve është rruga, për neve është referenca dhe për neve është bereqeti. Po i them kushtimisht të fjalët të cilët kanë kuptime shpirtërore, sepse kjo kumtesa është kumtesë fetare dhe kumtesës fetare nuk duhet të i mungojë backgroundi shpirtëror, kulturor dhe imanor i saj. Dhe nata e Isras dhe Mirajit ka edhe elemente tjera të cilët ndërlidhen me pozitat në tokë, ndërlidhen me elemente të cilët Ebul Hasan en-Nedawi u thot janë vizione afatgjate për rrjedhën dhe gjitha problemet që do të ndodhin me njerëzimin deri në ditën e fundit, që ka lidhe me Isajin, që ka lidhe me Mesjidi Aksan, që ka lidhe me unifikimin e Mesjidi Aksas, me Mekën e nderuar, që ka lidhe me trashëgëmitarin, që është pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili ka përmbledhur në mesazhin e tij gjitha librat e mëhershme gjillore. Nuk po i zgjas çështjet më tepër nga ideja se minutazhi është i kufizuar dhe mësimi të cilën duhet ta kuptoj sonte çdo njeri, çdo prind, çdo edukator është ta ndjejë veten i nderuar nga Allahu azza wa xal me respektimin, me rikujtimin, me manifestimin, me dëgjimin e këtyre qasjeve dhe mesazheve dhe dersave të cilat shpërndahen, jipen në përxhamia dhe institucionet të ndryshme, që Zoti t'jetë i kënaqur me neve, me juve, me institucionin tonë fetar në vendin tonë, me gjitha përgjegjësit e fesë, figurat, personalitetet, ligjëruesit, shkrimtarët, përkthyesit, sepse këtu e bëjmë ne umetin, këtu e ndërtojmë botëkuptimin human të umetit, botëkuptimin vizionar të umetit, botëkuptimin fetar të umetit dhe botëkuptimin fetar, botëkuptimin institucional të muslimanëve në Republikën tonë. Edhe njëherë, Zoti qoftë razi me këtë kuptim, jam mirënjohës pafund që u zgjedha që të jem njëri ndër ligjëruesit në këtë tubim me këtë karakter fetar dhe shkencor. Inshallah, shihemi në hera tjera. Zoti qoftë i kënaqur, Zoti qoftë razi. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë Shaban Efendiun për prezentimin e tij. Tani fjala është për kumtuesin e tretë dhe të fundit, Nusret Efendi Fazdiu, i cili do të prezentoj temën porosi e Isras dhe Miraxhi për aktualitetin tonë. Urdhroni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala fi kitabihil karim: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. الله ثا ليبر نتي فيسنك يا محمد كورتفين برزنتوين اتا تسيلت بسوين ذا بيندن ارغومنتاف تونا تي دريتويو ذا بريتي اتا م سلام باچ فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Fillimisht na falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, atë e falenderojmë prej tij falje dhe ndihmë, kërkojmë përshëndetje salavatet bekimet tona, ja drejtojmë njeriu më të dashur në afërsinë Allahu xhalla xhelalu Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes tij të ndershme, të pastër, fisnike, shokëve të tij burra dhe gjithë ata cilët ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Një ashtu jam tepër falendërues ndaj riasetit në përgjithësi, në krije me Haxhi Reisin, gjithë miftinive të shkupit, ju drejtor, profesor, hoxhallar, koleg, misafir, Allahu qoftë i kënaqur, razi me ardhjen tuaj në këtë mexhlis mubarak, inshallah ta'ala. Atë të cilën kemi përzgjedhur sot, gjithsesi është e përzgjedhur prej Allahut xhalla xhelal. Tha ajo është mu'gjize, është mrekulli në mu'gjize, mrekulli në mrekulli. Kurani është mrekulli në vetë vete, e nata e Isras dhe Miraxhit është mrekulli në vete. Nurën ala nur, dritë mbi dritë. Subhanalladhi asra bi abdihi lejlen minë al mesgjidi l-haram
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. është përderisa është mrekullia, është e pashtërshme ditoria që mund të flitet rreth saj, por na do të ndalojmë disa minuta një pjesë të ajetit Allahu xhelle xhelal. I patmeta është Allahu i përsosur në qenjen e tij, në cilësitë e tij, në sifatat e tij. Ai i cili e kaloi dhe e rrugtoi robin e tij prej Mesjidul Haram ila Mesjidul Aqsa. Al-Isra, kanë thënë ulemat e mufassirinëve të Kur'anit, është rrugtim i një pjesë të natës në tokë. Wasra është rrugtim i një pjesë të natës për mbarimin e pjesës të natës. Al-Isra është fillimi i pjesës të natës. Dhe këto janë diskutim në divergjencë ulemat, mendimet e tyre sa ka qenë, ka ndodhë në fillim të natës apo në mbarimin e saj, al-Isra u al-Mi'raj. Al-Isra, prej Sara, folja Sara, au Jesri, është në të cilën ka ngjarje, ndodhi, mirë po në mbrendsin e saj ekziston edhe koha. Kjo quhet folje. Dhe kur dallohet vetëm ngjarja pa kohë, ajo shëndrohet al-masdar. Dhe tregohet vetëm ngjarje pa kohë. Dhe kështu, sipas gramatikës gjuhës arabe, në të cilën ka zbrit Kur'ani i madh, do të duhesh të më qenë al-Isra'u wal-Uruj. Isra wa Uruj, jo Mi'raj. Nga se Uruj është masdar, sikur Isra. Pse ka ardh Mi'raj ala wezni mif'al? Kel minshar au mismar ila akhiri. Është dikush do të thotë tema për mesazhin. Por një mesazh i madh edhe në aspektin gjuhësor, nga se ki Kur'an është mu'gjize edhe për nga gjuha, pastaj për nga kuptimi. El-Mi'raj e kanë quajt ulemat në bazë të haditheve të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, është ismul ala, nuk është masdar. Ç'është ismul ala? Ismul ala është diçka që nuk ndryshon. Minshar, ala wezni mif'al. Minshar është shar me pre. Por nëse e shëndrojnë folje në shara, nuk e ka kuptimin me pre. Në shara me shpërnda. Pra ndaj nuk përkthejet në folje. Ajo duhet mbetet original ashtu si që është mi'raji pandrishum. Pse? Nga se Allahu kur e ngriti pengamberin e ti dë vetmin nga gjitha kriesat në atë vend ku nuk është ngrit askush posti, hedha hua mi'raju, kjo është e pandrishushme dhe nuk ka ndonjë si kur urujj ngritje dhe për balë saj duhet jetë nuzul, zbritje. Mi'raj nuk pranon zbritje, ajo pranon vetëm ngritje dhe s'ka ndryshim te. Nuk pranon gjuha ndryshimin e fjalës mi'raj. Prandaj, këtë të cilën ka ndodh dhe Allah e spjegon në zemrën e Kur'anit, në gjismën e Kur'anit, bisuratul Isra, është diçka kur besimtari ngritet përmes namazit me vlera që jep namazi besimtarit, s'ka mundësi në tokë askush me e ullë atë besimtar. Dhe le ta provon si cili. Allahu e sfidon me këtë vetëm bi kelime, vetëm me një fjalë të suratul Isra. E dita, e sëra rukëtimi një pjeset natës prej Mesjidul Aqsa, Mesjidul Haram ila Mesjidul Aqsa. Rukëtim i një pjeset natës lejlen, ka ardh e difishu me fjala lejl, për sëri nata. Dhe kjo kanë thënë ulemat
mufessirinat se na jep me kuptu se dy, shprejhja dyher e pjesës natës na tregon shumë e ngusht pjesa e natës në të cilën Allahu e rrugtoj dhe e kaloj robin e ti. E që kjo ishte dyshimi kryesor dhe polemika e madhe që u shfaq të me kalit të Mekës, si ka mundësi një njeri, si kur krejt tjerët, me kalu një distancë të rrugës, e që na na duhet mas paku 40 net me kalu normal, a ajt kalon brenda një pjese, jo brenda natë, jo natë në tërzi, një pjeset natës. E sa është ajo pjese e natës, që ata i bani edhe më shumë konfrontohen me këta ajete kuranore, por pos kësaj edhe një pjesë e muslimanve irtet duanil islam, e lanë edhe islamin dhe braktisën fejnë e tyre, nga se nuk e pranante logika e njeriut. As-sara, Allahu e rukëtoj prej mesgjidu l-haram ile l-mesgjidu l-aqsa bil burak, me burak. Fjala burak e ka ranjen prej bërk. Bërk do të thot vetim. Burak është kafsh për mes haditheve. Mirë për ranjen e ka në bërk, aja është vetim. Dhe pejgamberi Allahut e spjegoj se shpejtësia e kësaj kafshe ishte ku përfundon të shikimi i saj apo i ti, a i e vëndon të kamën. Aq ishte shpejtësia e madhe. E sa është kjo, si përkthehet në vendin, momentin, në botën sot materiale, dhe si duhet jep shpjegim Kurani shkencës, si duhet ta pranon. A mund tjetë vetëm iluzion kjo që ka ndodhë në Isra'n dhe Mirajin, apo është hak e cila preket në aspektin fizik dhe është e kuptushme dhe pranushme në aspektin logik dhe atë shpirtror? Albërk vetima, shkenstart ka nërthë në përfundim se shpejtësia ma e madhe në ruzullin toksor është shpejtësia e dritës me 300.000 km në sekundë. Nuk ka objekt i cili e te i kalon shpejtësinë e dritës. As nuk i barazohet, e as nuk mund e te i kalon ndo një objekt shpejtësinë e dritës. E pejgamberi Allahut e tha hadithin që shënon imam muslimun sahihun e ti, për shpejtësinë e vetimës, shpejtësinë e dritës, tha, jemurru e jërgjë fitar fati ajnë. Shpejtësia e dritës, kur shpjegonte për mënyrën se si do të kalojnë rrugën e siratit, besimtar, disa prej tyre do të kalojnë sikur shpejtësinë vetëtimës sa dritës, tha ajo është këtë tërfët i ajnë, është sikur një mbilje e sirit. Sikur një mbilje, hedhe hua tërfët i ajnë, sikur mbilje e sirit. Këtë e vërtetonë shkenca, kjo është shpejtësia e dritës, këtë shpejtësi e kishte buraku. A ka mundësi na fetarët me pranu për posë shkencës? Po, Allahu e spjegojnë Koran në rastin e Sulejmanit alayhi salatu wassalam, i cili i tha ushtrisëve, kush ma sjell rezidencën, pallatin e Belkisës prej Jemenit në Kuds? Qale alladhi indahu ilmu min al-kitab. U që njani prej gjinëve, a i cili kishte dituri nga dia, nga libri. E ti ke bihi kable, e njërtet dhe i lejke tërfuk, tha unë ta sil komplet rezidencen, pa e mshelë të sirin. Shpejci ma e madhe se e dritës, bota e gjinëve. Allahu Ekber. Por për nga meri Allahot, a ka kalun këtë shpejci? Jo. Ka kalu edhe një shpejtësi më të madhe. Nga e dim, Allahu thënë Koran, Subhanalladhi asra, Allahu e kaloi, Allahu krijus nuk barazohet me krijesën, nuk është i barabart me fuqinë e dritës dhe fuqinë e burakut, ajo është edhe më i shpejt, prandaj kjo ishte dyshimi i muslimanve që e lanë fenë, se nuk ka mundësi,
La Allah, ka mundësi, sot shkenca na argumenton përmes dritës dhe feja na argumenton përmes gjinve dhe na besojmë se Allahu është i plot fuqishëm dhe fuqinë e tij nuk e krahason asnjë krijesë. Prandaj ai e kaloi pjesë natës më shpejt se sa shpejtësia e dritës. Tamam. I than Abu Bakrit, a e beson çka po fol shoku jot? Tha çka? Tha po fol sa ai ka kalu një pjesë nate, një pjesë nate, ka kalu min el mesjidil haram ila el mesjidil aqsa, bel ana u'minu ab'adu min dhalik. Tha un besoj edhe shumë ma lark se kjo. Pse? Po ju mendoni dhe kuptoni gabim, ju jeni të mendu se Muhammedi ka shku prej mesjidil haram ila el mesjidil aqsa. Unë besoj se Zoti Muhammedit e ka dërgu atë. Araftu Rabbi bi Rabbi, wa laula Rabbi ma araftu Rabbi. Kështu e tha Ebu Bekri, fjallën e ti shahira, në fjallën e ti që kam betë një historinë islame. Araftu Rabbi bi Rabbi, e kam njoftë Zotin tim për me Zotit tim. Wa laula Rabbi ma araftu Rabbi. Po mos kishtë qenë Zoti im me mkallzu për te se si është taj në cilësit dhe sifatat e ti, nuk do ta njihja Zotin tim se s'ka kudret askush posti me prezentu vetë vetën ashtu si që takon madhështis ti. Allahu Akbar. Ajo që kanë zjerë ulemat mu më vjen pak, t'jemi sinqert, më vjen pak ngushësi me folë para jush, ma bëni halal. Ta biseda i kini bizdiskutu ju para 40 viteve. Por Allah o tha o dhe kirfe in në dhikra të në faul minim. Rikujto se rikujtimi ju bën dobi besimtarve. Dhe diskutimi mesajji që është barë vetëm, po jemi vetëm të fjala e parë, subhanë ledhi asra. Dhe këtu do të mbetemi insha Allah ta'ala. Me qëllim në vitet e ardhshme të kemi me fol për ajetin vazhdim. Kanë thënë dietarët islam, me që Allahu e kaloi robin e tij prej Mekë në Kuc me një shpejtësi që se pranon logjika, por e pranon tash me argumentin e shkencës së dritës dhe besimit imanit, atëherë, pse i tha, pse e dërgoj burakun? Merë burakun dhe shko. Allahu është shumë ma i shpejtë se burak, s'ka nevoj për nga meri Allahu të hip në burak me Gjibril? Pse kjo? A thu valë vetëm për shkak se e nderoj për nga merin Allahu? Jo. Nderi ndaj pejgamberit ti do të ishte më mirë Allahu me e pas dërgu se sa buraku, se të na është Allahu më i ndershëm se çdo krijesë tjetër. Por ajo që kanë nxjerr ulemat dobi faide prej kësaj, kanë thënë se njeriu në tokë, sado ai të jetë në besim në aspektin shpirtëror, pa tjetër duhet vepron në ligjet e dunjas me sebepe materiale. Prandaj sot bota është në një udhkrit shumë të madhë. Kemi botën islame dhe jo islame. Bota islame sot po mundohet, prej tire i pari unë, mos prej këtë askush, po mundohet me i arrit qëllimet në tokë me e bo i badet Allahun vetëm përmes shpirtit, namazit, agjerimit, haxhit apo umrës, duke braktis argumentet praktike, e që argumentet praktike flasin dhe urdhrat praktik, farzët praktike janë ditë të treta të Kur'anit, një e treta e Kur'anit ka ardhë për edukimin shpirtëror. Ditë të treta të Kur'anit janë argumente praktike të fikut të shëriatit islam. Dhe bota islame sot po mundohet me arrit qëllimet e Zotit në tokë vetëm për me shpirtit. Gabim.
dhe bota jo islame po mundohet duke mohu anën shpirtërore vetëm përmes fizikut, materiales, asaj që duket, vetëm përmes punës, vetëm përmes mësimit, vetëm përmes aspektit fizik me i arrit qëllimet njeriu të arrinë vlerat për cilën Allah e ka kriju, gabim. Erdh islami me ju tregu mushrikëve të Mekës, anë 3-4 minuta, me ju tregu se njeriu besimtari, nëse zhveshet njanët prej dive që Allah e krijoi, prej shpirtit apo trupit, ai do tjetë i mangët si person individ dhe do tjetë e mangët vepra dhe veprimtaria punë e ti në tokë. Pra ndaj Allahu i tha Musës alehi salatu o salam, o hajna ila Musa anit dhribbi asak al bahar, fan falak, fa kane kullu firkin, këtë të udhë il adhim. I tham i shpallëm mi Musës alehi salam, mëshoj detit me shkop, u da deti, si kur kodra dalgat e mdhaja. Dhe kur kaloj Musa a.s. detin, anën tjetër të detit, Musa a.s. tash mendoj se ende është fiziku, materiali, shkopi i cili e dal detin. Ka dal? O trukil bahra rehwa, innehum gjundum mugrakun, Allahu tha, ja Musa, lene detin e qetë, lene detin rahat, mos im shumë me shkop, nuk është shkopi ai i cili e dau detin, është urdhëri i Allahut ai i cili e ka nën sundimin e ti shkopin dhe detin, tash lene të qetë, është vendimi in, ata janë ushtri që duhet pa tjetër të fundosën, por ti nuk e bën me shkopin tëndë ja Musa, fadhëri bi asakal hajar, fën fëgjerat min hëthneta asharat ajna. Musa a.s. ata krejt benu Israelet i than, ja Musa, mëshoj bjeri gurit me shkop, që të dalin buri me gjipa uj, për gjdo fis. E shejkh Mutawalli e Shaarawi, rahimahullah, ai e spjegon kështo në tefsirin e ti. Është dasht Musa me Iram me shkop gurit. Kush është ma i fort për nga natyra? A shkopi a guri? Guri. Ndonë se duke dasht me godit gurin, mund vetë shkopit të thehet dhe shkatruhet. Por Allahu dashti me indru ligjet, zakonet e dunjans, që njerëzit mos të fokusohen vetëm materiale, dhe në Isra dhe Miraj mos të fokusohen vetëm materiale dhe shpirtërore dhe në anasjellës, dhe i tha, godit e ti shkambin, do të dalin 12 gjipa ujë, por ndryshe, si mbas mendimit ton, dhe duesht e shkambin gurin me e godit me një mjetë më të fort se gurit, që do t'ishte më spakull, hekuri, që dilte rezultat i ti. Mirë po Allahu dashti prej më të butës, prej më të jo të fortës, të sjell rezultatin kryesor. Dhe po e përfundojmë. Qëllimi krejt kësaj ishte që besimtarët të gjenden në këtë natë me argumentet e Allahut në aspektin shpirtëror dhe të gjenden në argumentet e Allahut në aspektin fizik dhe material. Të bëjnë bashkimin e të dyjave dhe kjo e hek dilemën e ulemave të cilet kanë diskutu, polemizu, a ka qenë Israja dhe Miraxhi me trup dhe me shpirt, apo ka qenë vetëm me shpirt. E shumica prej tyre janë pajtimit se Israja dhe Miraxhi ka qenë me trup dhe me shpirt, nga se Allah u tha,
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أأبيتي أت روبن i cili mundoshte e buxhehli me ndalu pejgamberin Allahut në qabe, i cili dëshironte me u fal. Fjala rob e merr vetëm kuptimin atëherë kur bashkohet trupi dhe shpirti. Nëse ta bashkohen në emër të Allahut, do ta marrin epitetin e fundit që është njësi abd, rob, e shumë si ibad. E krejt na këtu jemi hoxhallar dhe dim leximin se ibad shkon me një elif duke u ngrit fillon ajni me kasra poshtë dhe ngritet ibadur rahman ta janë rob të Allahut të cilët ngriten kur janë në mësimet e Allahut ndërsa robt në tokë në shumës kur marrin mësimet e njerëzve vetëm material ata atë kategori që Allahu inderoj si njërës e marin epitetin prej abd në shumës abid dhe shkon duke ra me kësrat të posht. Prandaj, gjithmon do t'ishin ngritur besimtarët nëse do t'a kuptonin me trup dhe me shpirt, fjallën Allahot dhe këtë mërgjize, gjithmon do t'ngritën, ndërsa të tjeret ata cilët mendojnë me enda trupin dhe shpirtin, fejnë prej dunjas, gjithmon do t'jenë ata në ramje dhe gjithmonë dhe tjenë në përbulje dhe në pushtrim. Na lusim Allah në Gjellë Gjellë, Allah të këtë pranu, këtë mezlis të khajrit, falendroj gjithë ju për sabrin dhe durimin në bëndi halal, walhamdulillahi rabbil alim. Falendrojmë edhe kumtuesin e fundit për prezentimin e ti kaq të bukur. Nga Israja dhe Miraxhi, mësojmë se atëherë kur heqin dorë njerëzit në tokë, vjen ndihma nga qielli. Miraxhi është treguesi më i mirë se si besimtari musliman duhet të marrë si model Muhammedin alayhi salam. Ai duhet të përballet në mënyrë heroike me jetën dhe problemet e saj, me vështirësitë dhe krizat eventuale dhe në fund të dalë fitimtar. Miraxhi ishte dhe mbeti pishtar dhe dritë e përjetshme për shpirtin e muslimanëve. Të nderuar të pranishëm, këtu është fundi i kësaj tribune, ne ju falenderojmë për prezencën tuaj, duke lutur Allahun fuqiplot që t'ju jep shëndet, dhashtë Allahu që këto takime të jenë të bereqeshme, deri në programet e tjera të radhës, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuh.